Shtu nga orkestra dhe Fifi, në këtë pjesë të fundit, që shini, kemi Ndaje ose kovën. Po ta bëjun këshu këtë përshull, tani më bëjë gjithë shka në fytyrë. Por, nuk do jem unë ajo fatlumja, ose fatkeqja, do jenë tëftuarit. Do vini pak gjithë në mes të skenës, ju lutem. Ua, të rështiske, patinazh. Atër, se cili nga ju... Duhet të zjedhi një kovë, vetëm nga emojt që janë të vendosur të kova. Zjedhi pozicionin dhe qëndroni poshtë kovës. Gjyrës së skuadrës tuaj, pra blu kuq, blu kuq. Zjedh pak Ardian, ku do të qëndrosh? Arta, Arlinda. Zjedhi vëndi. Okej, Klodi. O Floro. Po më përshtatës me kesh. Klodi duhet të skuadra jote, blu. Duesh blu. Një sekundë se të rëndë. Okej, Arlinda të ngeli me shkelje syre. Klodi qëndro poshtë. Të bluja. Oj, më oj. Ideja është që ose duhet të përgjigjen, ose duhet të të rish diletarin edhe të shkunden e aty. Pyetja parë për Klodianën. Klodin. Ej, Klod. Haj. Cilës politikanët Partisë Demokratike do të merrin përsipër t'ia rregullojë trupin? Thuaj sot një emër në Shiko kush LUAN, ose... Cilës politikan apo politikane? Politikane. Ne. Dhurata Qupit. Mosë të rishë. Quat 5 pikë. Shpotove. Për Artën. Arta, të gjoda, të gjoda. Për para disa muajsh kanë qarkulluar në internet disa foto të tuat nudo si dhe një bisedin time me një mashkull. Oh. A ke djeni se si u përhapën ato foto, nga tregu sot në Shiko kush LUAN ose kovën? E publikova unë emrin e asaj gocës, që si shohëm fotos, janë të mijat. Ok, se disha me të kërku foton. Edhe pytja u bë gabim. Po s'ka gjë. Kështu që... Nëse quhet si përgjigje mirë... Asë të përgjigje në Artës, Arta dhe njerë të lutëm. Që pyetja është bë gabim. Se? E ka deklaru që nuk është kjo. Po e kam deklaru, nuk janë fotot e mija, po të ishin të mija, quhet si pyetje. Nuk është ftyra jote, unë nuk i kam parë fotot të drejta. Jo, se publikova dhe emrin edhe nuk përkasin me mua as pak, as fjallet as gjë. Pra është e sajuar e gjithë historia. E sajuar e gjithë. Të betohem që si ishte pyetja ime, kështu më dham. Jo, s'është pa jot. Okej, quhet. Pyetje për Adrianën. Adriana, ti e një nga aktorët më të mira dhe të vlerësuara shqiptare, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Por sot, në Shiko kush LUAN, duam të na thuash dy emra të njohur aktorësh që ti mendon se janë më i talentuar dhe cili më pak i talentuari. Më i talentuar më pak. Thuaje, ose kovën, thuaje. Nuk i kam bërë pyetje. Po e shpirti se nuk i ngel atri atyra. Po loj. Më shumë i talentuar edhe nisi për Artën. Unë besoj Arta është më pak e talentuar. Nuk lejohet. Nuk lejohet të përmendim. Jo, nuk lejohet për mëndim përnda këtu. Nuk lejohet për mëndim përnda këtu. Ja, Fifi erdi. Se edhe Klodi tash pak të për më të mire këti, po unë. Erdi Fifi. S'lejohet. Okej, Arta... Gjinjartë. Elezaj. Arta Elezaj nuk është e talentuar. O zëtë. Është më pak e talentuar se... është më pak e talentuar. Se Filanjët. Se... Bëjënja që e ki... Për mirë që e din që është shumë i mirë. One i kam ata është superior që jam, po one do të me gjithë... Hej! E, po ju të largosh! Se cica ishte! Nuk i morë, O ti ke në të keqen! Instikte! Tamam! Mari pikatë! Jo, si se motë për... Jo, nuk moj me fjallë me marë! O ti se motë më, jo të talentuarë! O ti pate me thonë vesh më të mirë! Po, ama jo, se ka shumë të mirë! Ka shumë të mirë! Vjen shumë kesh! E të reka... Ja, i morën pikët, i morën! A i mari me dhe nese Zica Arta. O sa na i zduket. E për shumë kuku. Sa të shpërte. E si kuku. Ojo që ka mos si për Halloween. Sta frita ti. Vazhdojmë Halloween. Atër, Arlinda, si pas te cili prej personajëve publike është më i lexuar dhe cili është më pak i lexuar? Ndaj sot në Shiko kush luan dy emra ose kovën. Flok s'ke shumë. Unë mund të thosha vetëm një emër se nuk duat ngatrohem me këto muhabete. Një sekond. Se po të thoja më pak i lexuar. Okej, më duhet të hiq mikrofonin në rast se do e tërhiqësh kovën sepse edhe për Adrianën më bën. Po jo, më largu mu pas trupak. Po pak i lexuar. Me heket mikrofon. Bëu gati motor. Shumë të lexuar. Po bëj kështu ti. Po filan s'po ta them emrin. Kur sforiçet është. S'ka gjë, mos u ngatro. Më mirë kovën. Po e mbajon mikrofonin. Po kovën s'do flasi. 1, 2. Na bonë ti. Shit. Bravo. Super sportive Arlinda Dudaj, një duar ndërhytje ju lutem. Arlinda, je mirë, më jep mikrofonin. Je mirë. Shpëtove. Sa e bukur dukesh me flokët e lagura. Ej, 20 pikë absolutisht merituara. Faleminderit Arlinda. O zot. Prit finem, mos u bë gati ende. Të pëlqeu, ha? Unë dua të them diçka që gjithmonë në këtë lojë me kova, gocat kanë më shumë guxim se çunat, nuk e di pse. E vërtet. Kështu që është për ju dy mesazhi. Mesazhi është për ju të dy. Jo, edhe kur ka pyetje të tjera. Gocat janë në primë. Atëherë pyetjen. Finem midis noizit dhe stresit. Ndaj sot në Shiko kush luan, cilin zgjedh mes tyre si reperin më të mirë ose kovën? O gjodë dënimoj qikë më gjodë, se u knoqit u pa. Po pra gjoda. Prit. Prit më ta eqim këtë. Se më qa pas nga. Mikrofona. A me gjodë. Ashtë i gjodë për gjodë naj. Qojlë. Jam nuk do të zbërthuja si gjodë. O zot në të me ruat. Jemi gati. 1, 2. Asja. Qiqa. U trashgofsh! Asë jo të alarmuar. Prit, Ardian, mos po me hini. Ardian! Po më dojtë të shoj që parka. Jo, për ty pas kanë shkryt libër, shive sa është pytja nga largë. Pas qaqë e këto mas mirë. Atere. Fair, shikjo. Cili nga bashkëpunimet e tua të deri tanishme do ta konsideroje më të suksesshme në karrierën tënde? Ato me Gjensilën, Elvanën, Kapitaltin, e dim që e këtë vështirë, po o kovën, o përgjigjen. Hajde. Po, ma të sukseshëm, aja shiet në klikime që është me Gjensilën, vërtet. Shpëtove. Mirës. Shpëtove, përfitove vetëm të stikë.